Institucionet e drejtësisë po raportojnë sot në kuvend gjendjen e kriminalitetit përgjatë vitit që lam pas. I pari që raportoi ishte prokurori i përgjithshëm Olsi Ançela, që i parapriu fjalës së tij duke ngritur edhe një herë problemin madhor të vakancave në drejtësi, që edhe gjatë vitit 2023 krijoi një boshllëk prej 38% nga radhët e prokurorisë. Çela tha se vihet re që vepra penale më e hetuar gjatë vitit të kaluar është ajo kundër rendit të sigurisë e ndjekur nga vjedhja e pasurisë. Ndër gruveprat penale me numrin më të lartë të procedimeve të regjistruara, evidentohet se veprat penale kundër rendit dhe sigurisë publike përbëjnë numrin më të lartë të procedimeve penale të regjistruara me 31.71%, por me një ulje 1.54% krahasuar me vitin 2022. Veprat penale vjedhje pasurisë përbën 23.6% të numrit përgjithshëm të procedimeve të regjistruara me një ulje 16.39% krahasuar me vitin 2022. Sërish kjo një tendencë ulje ndjeshme si në vitin që parapriu. Veprat penale kundër fëmijëve, martesës dhe familjes 6.2% me një ulje prej 4.68% në krahasim me vitin 2022. Çela shtoi se nga 97 prona të sekuestruara, deri tani vetëm 19 i përkasin shtetit. Rezulton se janë sekuestruar rreth 97 prona të palueshme, rreth 16.340 metra gatror truall, 28.746 metra gatror ar, 11 llogari bankare në vlerën 2.53 milion euro dhe 434 milion lekë, nëse do i bënim total, diku shifra është 680 milion lekë ose 6.87 milion euro. Ndërkohë është kryer konfiskimi për 19 pasuri të palueshme dhe rreth 500.000 euro. Pritet që përballë ligjvënësve të raportojnë kryeprokurori Spak Altin Dumani, drejtuesi i Këshillit të Lartë Gjyqësor Naure Dallagami dhe inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani.